Qysh me thonë, get ready with me? Get the tree ready with me. Shyqyr që janë qëto zbukurime, se nuk ish bajt dimri, do me thonë. Atmosfera, si shihet, është festive. Këto janë aletet e bredhit. Nejse, unë nuk kam ndreq, kam ndreq Ema. Ema për ndryshe është edhe skenografja e klipit të ri. Vitin e kalume kena pas tem Falconin në bredh, ndërsa këtë vit kemi vendosur ta ndrojmë me mjellmën. Kësi bredhi as Kevinin Home Alone nuk ka pas, më vjen keq. Për mos me lonë mjellmën vet, i mora edhe dy mjellma tjera me notu. Normal që nuk e ndreqin veç bredhin, por gjithë shtëpin. Qështo fryën balonat, nëse se keni ditë. Lartë madhëria e saj u vendos në vend tyllit. Qëre bre, sa e bukur. Po, do me thonë, me pas kone e vogël mi pa qëto sen, unë kisha dek. Kjo është lulja ma e bukur ever. Dhe ja pra, kështu përfundoi bredhi. Tara! Mos harroni, konga ka me dalë me 14 dhjetor, që të video e bona veç me reklamu kongën, se s'disha çfarë TikTok-a me bo tjerë. Edhe thash, hajde një rrugë dy punë, edhe ju kallzoj bredhin, edhe reklamoj kongën. Wow, such a genius. Love you guys. Bye bye.